Kur të gjithë prisnin që e të fliste për historinë më të bujshme, për historinë që e mbajti edhe si një lloj trampoline dhe një lloj loje provokimi me stiqin e saj brenda shtëpisë së Big Brother Kosova VIP 4 në prajmin e SHN-s, Alba Pollozhani nuk foli, por heshti u pa e çuditshme, u pa e gjykuar, nga ana tjetër disa edhe shumë e kuptuan. Por ajo që nuk e kuptoi, që tregoi një qasje të vrazhd, janë dy më saktë. Është opinionistja Leonora Jakupi, e cila në prajmin e SHN-s pati një zgjedhje policore, duke i kërkuar llogari, duke mos treguar empati dhe duke mos treguar një lloj ndjeshmërie, duke mos e kuptuar si femra femrën, siç e bëri Olta Gixhari, që u tregua nën, u tregua grua, u tregua femër, duke e mbështetur, duke e suportuar, duke hedhur në tavolinë ato që po përflitet, që Alba dihet e kërcënuar, e shantazhuar, intimiduar, dihet e nënvlerësuar, dihet shumë keq për raportin që e ka me Limin, duke mos hequr dhe duke futur në këtë paket sigurisht edhe efektin loj, ndoshta edhe një lloj dramatiziteti të shtuar nga ajo, por e kam parë këto orët e fundit që pas prajmit të SHN-s, ku vetëm sot këtë të mërkur, Alba pati një shpërthim me Limin, duke i treguar dhe duke i përplasur të vërtetat e asaj në fytyrë, duke thënë që nuk jemi ndarë në verë, por jemi ndarë në shtator. Limi e ka treguar që është një narcist, që i pëlqen vetja, që i pëlqen të ketë vetëm flirte, që të ketë raporte kënaqësie me gratë, siç po bën me Dolcen, një shëmti e llatarshme, ku nuk duhet të paragjykojmë, ku duhet të pranojmë secilin siç është, por brenda 2 ditëve ta njohësh tjetrin, e ditën e tretë të puthesh, të ledhatohesh, të fërkohesh, të kesh një lloj epshi, ndoshta të kesh edhe një konsumim të marrëdhënies, pra të ketë një raport seksual. Sigurisht që Dolce tregoi që ka pasur një lloj simpatie nga jashtë për Limin, e duke njohur këtë stil, betem duke mos gjykuar, betem duke mos përdorur atë që po komentohet në rrjetet sociale, ku Dolce nuk po pëlqet as pak, në asnjë formë, në asnjë mënyrë, në atë çka ajo paraqet, edhe pse themi banor duhet të jenë vetvetja, por ky lloj shfrenimi, ndërkohë që Alba po vajtonte, Alba po qante, nuk e ka për detyrë Dolce që të bashkëndjej vuajtjen e Albës, por e ka për të dyrë që të kuptoj gjësitë e femrës dhe të mos bëj fërkime, tërbime, kafshime, kërcime, ledhatime, puthje dhe në një lloj ereksioni gati pornografik aty me Limin në syt e një vajze të cilën banorët nuk e kanë kuptuar, por e kanë kthyer gati në një fituese, duke e bullizuar në sensin duke mos ja pranuar ndjeshmërinë që ka, duke mos e kuptuar dhe duke e tallur, duke e përqeshur dhe duke ja thënë me nerva boll se na lodhe, ndërkohë që është Alba Pollozhani, ajo që pa e mban këtë Big Brother Kosova VIP 4, me të mirat, me të këqijat e saja, me të qenurit lojtare, e për sa kohë po lë shpirtin për atë lojë, duhet vlerësuar, duhet kuptuar dhe më pak duhet gjykuar. Çfarë po bën Alba këto ditë? Këto ditë Alba Pollozhani po tregon atë që ndoshta shumë gra nuk kanë forcën për të treguar të vërtetën, asaj çka kanë marrë nga një raport që i cili erdhi nga një format si Ferma VIP, e tani më janë përballë një formati tjetër. Unë nuk mendoj që Alba Pollozhani kërkon mëshirë, unë mendoj që Alba kërkon të thotë një të vërtetë. Ndoshta ajo nuk është si shoqet e Dolces, që është për flirte, që është për why not stand. Ndoshta ajo në optikën dhe në atë çka ajo e ka projektuar veten si njeri, është për diçka të shëndetshme, të qëndrueshme dhe të vijueshme dhe jo të dalin në kornizat që nuk i pëlqejnë, që mund të lëndojë edhe palë të tjera. Padyshim që situata midis Albës, Limit, ku futet edhe Dolce, jo si hiri i bijës, janë një nga temat që ka viralitet në rrjetet sociale, po komentohet në emisione dhe po komentohet dhe vetë brenda shtëpisë së Big Brotherit, por të shikosh banor kaq shoftot, kaq le të themi gjuajtës ndaj një gruaje, ndaj një femre që është e lënduar, që është e prekur, që deri diku mund ta përdori edhe për një efekt loje të gjithë këtë dramatitet, por në fund të ditës besoj në atë çka Alba ndjen dhe në atë çfarë ajo po përjeton në këtë përballje që ka me Limin,
që nuk është e lehtë, është e kuptueshme dhe kjo gjë nuk ka nevojë për shumë shpjegime. Nga ana tjetër, një bisedë e limit me disa banor ka marrë vëmendje dhe pse jo të shumë kur ai përmend datën 3 shkurt që me sa duket nuk do të jetë më brenda këtij formati. A është gjithçka një strategji e menduar, a është gjithçka një lojë dhe një skenar ndoshta i menduar dhe me dolçen jashtë pasi ky lloj afërsimi kaq i afërt është i çuditshëm, ndërkohë që dolçe kamerak që mos i shikojnë prindit teksa pi duhan, por nuk kamerak që shikojnë vajzën e tyre që një herë ishte në flirt me Edin e tani në një lloj ereksioni pornografik me Limin, por pa paragjykuar stilin e saj të jetës, themi që është rritur në Itali, mentalitete dhe jetë të ndryshme, por brenda një formati Big Brother duhet disa korniza dhe respekt për veten, jo të kalojmë në ofshama të cilat mund t'i gjejmë në faqe që janë me kod. Sa kaq duke mbetur tek Limi që thash datën 3 shkurt, besoj që ndoshta nëse do të shkojmë te kjo datë edhe Limi nuk do të jetë në shtëpinë e Big Brotherit, do të thotë që ka qenë ndoshta një skenar për të ndezur lojën, për të përfituar ndoshta Limi, siç ka përfituar këto 2 muaj nga përmendja e Albës edhe nga vëmendja që ai ka dhënë edhe për gjatë lojës së saj me Stiçi në shtëpinë e Big Brotherit, edhe pse për disa Stiçi mund të jetë një banor apo një afërsi që mund të kishte me tjetrin, por për sa kohë e pranoi që ishte e marrë nga Alba nga ai, u shuan këto pikpyetjet dhe mi mbetet atit. Mbetet për të parë se si do të vijojë kjo dramë e cila në fund të ditës tregon karakterin e të gjithë banorëve, atyre që janë protagonistë, por edhe të një shoqërie që shikon një format si Big Brother. Deri atëherë mos harroni të komentoni dhe të jepni një subscribe kanalit ton Kuajo në YouTube.